Kur ndarje institucion, ndarje pushteteve të vepronte, politika të punka, media do denoncoj, ai e shan, është në drejtën e tij, kryeministri, ne përgjigjemi akuza. Se nuk kemi ndarje tani. Sot spaku duhet të ishte lajmi zotri. Sot duhet të kishim spaku që të dielë, që të hënë në mëngjes. Të hënë në mëngjes. Edhe një herë. Jo, s'ka lidhje me politikën kjo. Po ti nuk e kupton çfarë të them tani. Tani më lërta më. Ai po thua ndërkohë që po del me dosje po ngarkohet. Pra ka një zotri, ti ndaj po flasim për Italinë, ndaj 3 për kampanjën e Albanisë. Kampanja e Albanisë është rast konkret të pyeti çfarë do të kishte nisur hetimet pas asaj që do të duash po ndaj. I ka kapur rama njerëzit, prandaj nuk reagojnë. Është regjim, nuk mund të jetë opozita jashtë regjimit. Pse si i ka kapur me patronazhist, me Bugnegojs, me Kallash, me Avdylaj, me... Jo, jo, më të këtë, jeni më sërë pasin e mision të një. Njerëzit që nuk reagojnë, ka një kur jashtë. Po jo. Si o jo? O jo. Po jo, me. Po Avdylaj. Po këta bajra që ishin shkodër një vit para. Si sot një vit ishin ata, aty venin të ato të zgjedhje, 8 banda. Me makina binduar. Një sekund, ta mbaroj. Pra, me këtë... Po ta thash unë shpresën, pra. Ta thash unë shpresën. Beqin ku e qonë si amal në SPAK. Sot s'kam 10 milion. Dhe nuk e votojnë këtë, votojnë Beqin. Në Shkodër, si ka mundësi? Votojnë Beqin, ose votojnë të ndoshit. Jo, zotri, Shkodra është të ndoshit. Nuk është e këti. E këti, që ka kjo kryetari bashkisë? Cerova, kjo që bën kod kukullë. Benet Beci? Benet Beci. Shkodra është Tomës. Që nuk fiton e Iku, tani të vim dhe politika. Sot të dënë mëgjes, ne duhet të kishim spakun në apel. Dhe ishim qartë gjithë. Ke çështjet që ka përmendur Ahmetaj, nuk më duhet fare, Ben Ahmetaj s'kam pas asnjëre lat, as duhet e di fare si që tha kulluri plotësisht. Ahmetaj përmendi 4 raste, flagrante që janë procese të hapura. Janë të hapur ato, s'ka nevojë ti marrë spakun kryesisht. Endi i di, endri i di, i kupton, pse? Sa i tha, filani ka marrë licencën e kazinos te kryeministri. U morë, du me thënë, raj tre sa. Spaku që a bënë, thot, është të dhënë kjo licencë 2 muaj pas, si pas cili ligjë, se ti do bësh ankan për licencën. Po jo, dhe në baron kjo punë, s'ka pëse nga fota ime të erit, të ertit, ata licenca që kur ministri tha që nuk i apo ky agasi po këtë vlorës pra nuk e bën po spaku jo më e pranoi vetë kryeministri apo jo e pranoi kryeministri po kryeministri tha e mori një pushuri atje eli ishi ca vlonja të mirë tha e ka mori një pushuri të zotri po të mos përsërisë Endrin tani Endri tha një i akuzuar për pastrim parash nuk duhet futen në zyrën e kryeministrit pik ai e quan Endri dhe gjithë këta tjerë thosi Endri ishitur 12-ta, Esat Pasha, gjitha. Helëm ka drejt. Kush e ndan? E ndan spaku që thot. Hajde këtu kur e ke marr licencën. Po më pse pse ato ligjin spaku to bur. Dhe ndela i thanë atë spaku mia, po ende çfarë spaku? Gjatë të tiranë që 12-ta. Dakor, to kjo është bisedë. Po shumë burrë kafene. Më gërmos të kafeneja. Dy. Po se më ti e burrë un spaku. Jo, dy të kafeneja po them si duhet të jetë. Ti je një rrushje ajo që do të ndjesh domethën spaku. Po ta marrësh telefon nesër 7:00 direkt. Dëgjoj njëri tjetrin se nuk shkoni te publiku. Kjo burrë. Po me folklor, do të thësh me folklor, po me folklor po bën ti. Me folklor e bën ti. Shtatë dhe djemë, djemë, para djemë, si shtunën të kështetë, se djemë. Që kushe të të shkoj djemë dhe më shkoj pas nesë? Narko shteti. Dhe më shkoj pas nesë. Narko shteti. Narko shteti po mbut, po puta jo me lehen brëma, në i lirë beqë. Narko shteti të tyra. Në i lirë beqë. Edhe narko shteti. Po në më të shkoj. Në të mbaroj argumentit. Shëtot kreo opozitë. Në lërë të mbaroj. Në lërë të mbaroj. Në lërë të mbaroj. U akuzua nga zvëndës kryeministri. Është i mbaruar a i zvëndës kryeministri. Si e mbaruar? Është i mbaruar, ma është i papisushë. Kushe ndanë, ndaj me në sudjo? Ti do thosh e mbroj unë, ma atë. Do ti ta mbroj unë, mbroj unë. Do se do ta shaj e shaj unë. Ku dalë? Që thot a i pse duhet vej spaku? Nuk shaj, jo, jo, gjo më së... Dy, dy, merë tabulatet, zotri. Merë tabulatet, zotri. Merë tabulatet, zotri. Merë tabulatet i këti personit. Kushe shkyr? E apë kryesisht. Alo pak të. Po kush thaj zahabin? Po ku e di ti që se kam bërë apo po do të bëj? Po sta vjeset nesër. E do me konfirmim ti. Po nuk jam unë. Po nuk e bën zotri, nuk e bën. Po pse nuk e bën? Mos ta parajgjoj. Mund të jetë çështje kohë si çdo zoti kulluri, do të jemi zotë. Ora se di ata futet sparkat kode, kurrë se të kafja e fshatit atje. Kjo të folklore. Unë po them, kjo duhet të ndodhash. Po jem dakord, jem dakord. Kjo duhet të ndodhë. Kjo duhet të ndodhë, kjo është pyetja ime. Po çfarë tash unë deri tani? Lutem të dëgjoj njëri tjetrin. Një donati që thash, të sociologji i tha kulluri, po lere. Po është më është shpatë. Ore Berisha, ore Berisha i dha aty te Sinalos, Kazinon e Marina Bay. Ne ta kemi dakord, jemi dakord. Ore tani. Ai e takoi dhe ata gazi ke sociologji e u Barca gazi si PD. Ore dëgjoj. Tani
një sekond. Pra mbrita një se mpregu. Këto kjo ka ndodhur me gjitha vëndet lindore. Ka ndodhur dhe me vëndet që janë brëdha pesë. Ka ndodhur me Kremlinin e Bulgarisë, të Rumanisë. Dhe këto janë problematike të këtyre shoqërive. Ju lutem të bëni tonë relativizuese, po flasim për një epizod konkret. Për emra konkret dhe akuzat konkrete. Nuk e lejoj se nuk po bëjmë histori. Nuk po bëjmë histori zotën e Sturit. Dhe gjithmonë ka ndodhur, kur ka pasur problematika vendi për Kadës. Por problemet bërnë. Se s'do të kroci kjo. Se s'do Sloveni. Sot isha bani. Ka pasë edhe edhe për ato që nuk e mbylla dot të fundit. Do të rikthehem sepse ka një replikë për Shabanin. Ju do flisni se do vimi dy orë debat. Të thash që Spaku edhe mund të shkojë, po futet ai sparkatë se Spaku edhe mund të shkojë nesër. U fola si duhet të ndodh normalisht. Kjo ishte pyetja. Mos të bëjmë këtë bati bekur me kryeministrin që na kërcënon, na shan, na levaton aty ulë ngjunje, kapte për qafe, kupton se ka shumë atje. Psikoemocionale shumë. Tani ajo do thosha unë është pse nuk pret kjo e Spaku që të vazhdoj ndërhyrje drejtësisë së afërmi, sepse diskutohet një gjë shumë e madhe, është futur dora në xhep, thell, janë vjedhur, është një akuzë që është thënë prej 5 ose 10 vjetësh, po 5 vjetësh po përsëritet. Bëhet drogë, bëhet korrupsion, ai korrupsion dhe ato lekë droge përdoren për të vjedhur zgjedhjet, pastrohen në ndërtim, ekonomia, pra çfarë është narkoshteti, është futur në ekonomi dhe në institucione, droga dhe trafiku. Këtu Spaku s'ka orë 7. Prandaj është imediate thotë. E kanë marrë të detyrë kaq.